Aplikacion duhet ta keni me patjetër në telefonin tuaj. Aplikacioni quhet POK dhe është një super app. Jo sepse e them unë, por futet në kategorinë e aplikacionit të quajtur super app. POK ju lejon të keni një llogari tuaj online pa pasur nevojën të shkoni në një bankë fizike. Keni mundësinë të keni karta digjitale, të kryeni pagesa online, të bëni transferta parash dhe të bëni pagesa utilitetesh të ndryshme. Si për shembull të pagoni ujë drita, internetin, gjoba trafiku dhe shumë gjëra të tjera. Po dhe të kryeni pagesa në dyqane dhe lokale që janë partner të POK. POK është një aplikacion i licencuar nga Banka e Shqipërisë. Pra, të dhënat tuaja që do të plotësohen në këtë aplikacion janë të sigurta. Por si regjistrohesh në aplikacion? Është super e thjeshtë, njësoj si të regjistrohesh në Revolut ose në Wise. Mjafton të regjistroheni me numrin tuaj të telefonit, një email dhe një password. Dhe jeni gati të përdorni POK për nevojat tuaja. Shkarko tani POK në App Store ose Play Store dhe në videon e radhës do të tregoj gjëra të tjera specifike që mund të bësh nga POK.